Sot burrnia, njerëzimi në përgjithësi është në krizë e burrnia është në deficit të madh. A tani thoni me këto se është e paarritshme kjo? Jo, nuk është e paarritshme. Nuk është e paarritshme, por në kohët e sotme rrallë gjindet. Sot ndoshta më tepër vlen ajo që thonë më shumë ka meshkuj se burra, dhe që është një realitet i pamohueshëm. Do thonë është pamjen figurën konstruktin për bamjen e ka të mashkullit. Edhe punë deri në mos i kryen të mashkullit, mirë po punët e burrnisë janë pak më të veçanta e ato fatkeqësisht sot pak kush i kryen. I dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lidhur me këtë temë ka thonë en nasu ke ibilil mi'a la takadu tajidu minha rahila. Njerëzit nganjëherë u gjasojnë deveve ku në 100 deve nuk e gjen një për me e shalu, ose meze e gjen një për me e shalu. Që do të thonë me e shalu? Me ia qit shalën edhe me i hyp me udhëtumet e ose me ngarku me diçka, me një fjalë me ia pa hajrin më shumë e mos me qenë thjesht numër që kur duhet e therë edhe ja hanë mishin ose derisa është aty ja pinë qumshtin eventualisht. Dhe më thonë njeri jo, duhet me qenë ma shumë se kaqë. Po fatkesisht... Me qka matet burria, hoqë? Burria matet... Me forcë? Jo, nuk matet me forcë. Nuk matet me forcë për arsye se kur nuk ka qenë forca, ajo forca fizike është fjala, njësi matëse e njeri jo, të lemo e burret. Për arsye se Allah i madhruar ka kriju kafshë tjera për forcë, për rezistencë, çfarë do llojit qofshin ato. Do thonë e ka kriju kalin, e ka kriju devën, e ka kriju për shembol kijet për të lavru e gjanat të ngjashme, mirë po, njeriu me gjithatë është më i fortë edhe pse ndoshta në kuptimin fizik, kretë këto ja të i kalojnë me forcë. Në kuptimin fizik është mirë me kanë i fortë. Po mirë është me koni fort, po njeriu bot shumë relativisht i fort. S'ka mundësi njeriu as edhe mos të bëjmë krahasim përballë çfarë njeriu do të me koni fort, njeriu do të me koni fort edhe stabil në çndrime. Njeriu do të me koni i fort ose burr, sikur se kanë thonë pleshtë tanë, burri i ka, në fjalorën e burrit ekzistojnë vetëm dy fjalë. Poja është po, edhe joja është jo. A do thotë mos me pas tolerancë? Jo, mos me pas tolerancë, po mos me pas... Po thani, mos me leviz në qëndrime. Jo, mos me pas shpërpufje mes asaj që ka fletë sot edhe që ka do të flasë nesër, ose mos me pas shpërpufje mes asaj që fletë edhe që banë. Se në qëndrime e kërkon nga njerë qëndrimi që ky me qenë stabil. I thuhet për shembull, ky është shtegu i jotë, maja që të shteg edhe mos e lësha. A i thotë mos ki gajlë, për që të shteg, do të thonë, une e mbaj, edhe ti do të me pas parasysh.